Në Kosovë, presidenti Hashim Thaçi thasu se bisedimet në Bruksel nuk do të jenë të lehta, ndërsa paralajmëroi vështirësinë e javës së ardhshme. Ai bëri këto komente pas kthimit nga Brukseli ku u takua me presidentin serb Aleksandar Vučić, takim që është cilësuar si më i vështirë deri më tash. Njofton korrespondenti Leona Çeu. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se bisedimet me presidentin serb nuk do të jenë të lehta, ndërsa paralajmëroi vështirësinë e javës së ardhshme. A i bëri këtë komente gjatë një konference me gazetarë në Prishtinë pas përfundimit të takimit të një ditë më parë në Bruksel me presidentin serb, që ishte cilësuar si më vështiri deri më tani. Presidenti Thaçi tha se me gjithë pengesat e vështirësinë nga autoritetet e Serbisë ende shpreson për arritjen e një marrëveshje. Të dy presidentët jemi të vetëdijshëm se vazhdimi i status quo-s në kupton mesazhe dhe situata të reja me mundësi destabilizimi. Edhe me rreziqe të konflikte dhe problemeve tjera. Prandaj kemi vendosur që të vazhdojmë ky dialog me vështërsi e pengesa, pavarësisht se ajo është për hir të së ardhmes së sigurt, paqësore dhe normale në mes të dy vendeve. Presidenti Thaçi tha se nuk është lehtë të bisedohet me presidentin serb Aleksandar Vučić, pasi sipas tij ende mendon se Kosova është pjesë e Serbisë. Ai thotë se pozicionet në bisedim janë shumë të larta në mes dy vendeve. Ky pozicion i presidentit Vučić është larg realitetit. Okej, njerëz mund të mendojnë se është në presion të opinionit publik atje. Por si lider ne kemi obligim ta qartësojmë opinionin tonë për kushmërimin e realitetit që kemi. Kosova vend sovran dhe pavarur, kur çdo që të vjen pushtet serbi duhet ta kuptoj këtë. Presidenti Thaçi tha se pavarësisht dallimeve të mëdha dhe vështirësive për të patekalueshme në mes të Kosovës së Serbisë, ende shpreson që ky proces të vazhdojë dhe brenda 4 apo 6 muaj të arrihet marrëveshja përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve, arritje së paqes dhe njohjes reciproke ndërmjet dy vendeve. Arritja e marrëveshjes Kosovë-Serbi është fitore bashkimit evropian, është fitore shpirtit evropian dhe është disfat e plot e ideologjive jo përëndimore. Nëse nuk arrijet marrëveshja, atëre me të vërtet ideologjit jo përëndimore do të kenë hapsirë dhe do të ashpizohet mirë të mërshme në dëm të vlerave euroatlantike atë gjendje të re të kryuar. Një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve është kusht për të dyja vendet për integrim në bashkimin evropian, por ende është e paqartë se çfarë mund të jetë ajo marrëveshje. Prishtina thot se duhet të përfshi njojnë ndërcjellë dhe antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Beogradi, që kundërshton pavarësinë e Kosovës, kërkon një kompromis, por pa e qartësuar se cili mund të jetë ai. Një pjesë politikane në Serbi tashmë e kanë përsëritur se zgjidhja mund të ishte ndarja e Kosovës, përkatësisht që veri i saj banuar me shumë serbë i takoi Serbisë, ide që është hedhur poshtë nga Prishtina. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shevu, Prishtinë.